Banorët e lagjes 14 në qytetin e Korçës kanë tashmë një ambient çlodhës mes pallateve. Një lulishtë e re është krijuar nga ndërmarrja e shërbimeve publike pranë bashkisë Korç. Punimet u përqendruan mes bllokut të pallateve në rrugën e Xhip Vinçani për sistemimin e një sipërfaqeje prej rreth 1000 metër katror. Në këtë zonë nuk ishte ndërhyer prej vitesh, ndaj puna nisi me pastrimin e saj, pasi kishte të depozituara mbeturina inerte. U krye sistemimi ndërsa u ndërtuan dhe bordura tansore, u vendosën stola ku banorët mund të pushojnë, ndërsa janë mbjell edhe lule të shumë llojshme, për të ofruar një ambient të këndshëm dhe me gjelbërim. Banorët shprehen të kënaqur për krijimin e një hapësire të tillë. Si ju duket tani ndryshimi i ambientit? Shumë e mirë. Kënaqësi, kënaqësi e madhe që rrim këtu, edhe që sohemi. Lulishtet janë bërë shumë të bukura, shumë të mira, pastërtia e shtetëtarë shumë të mira, jeni shumë në rregull. Ndryshimi kanë bërë shumë të mirë. Sa i rëndësishëm është gjelbërimi që të keni në këtë zonë të banë? Shumë. Se mbi gjelbërimi nuk bie të asnjë në botë. Gjelbërimi ku e kanë bërë unë, e kanë bërë vetë, e bëj vetë me duart time. Prandaj gjelbërimi është presoria. Në këtë lulishte do të vendosen edhe koshat e mbeturinave, në mënyrë që banorët të kenë një vend për t'i depozituar ato dhe të mund të mbajnë të pastër ambientin.